është varrosur nëna e deputetit të kuvendit të Kosovës, Beg Berishës, Gjylie Berisha. Në varrimin e të ndjerës ka marrë pjesë edhe kryetari i AK-s Ramusha Radinaj, i cili ka postuar disa fotografi në Facebook nga momenti i dhimbshëm. Ai thot se e ndjera ishte një grua e urt, nën patriotike e adetare, e cila tër jetën ishte angazhuar për lirinë e Kosovës. I dham lamtumirën e fundit nënës e kolegu Tom Beg Berisha, Gjylie Berisha, e tër familja Berisha ishte në ball të luftës për liri. Shtëpia e familjes Berisha ishte qerdhe për shumë luftëtar të UÇK-s. E ndjera ishte një grua e urt, një nën patriotike e adetare, e cila tër jetën ishte angazhuar për lirinë e Kosovës. Ngushëllime familjes adetare Berisha dhe miqve u pret në paqe, ka shkruar Haradinaj.